Bashkia Shkodër ka organizuar seminarin e tretë për hartimin e planit të mobilitetit të qëndrueshëm urban për qytetin e Shkodrës. Banka Europiane Investimeve po punon me qeverinë shqiptare dhe Fondin Shqiptar të Zhvillimit për përgatitjen e projektit Porta Alpeve, një projekt integruar i zhvillimit urban turistik për veriun e vendit. Ndryshe nga dy takimet e para, në këtë takim janë zbardhur disa prej gjetjeve të grupit të punës dhe ekspertëve, të cilët po punojnë për hartimin e planit të mobilitetit në Shkodër. Kam pasur rastin të hedhi sy paraprakisht materialet, gjetjet janë shumë pozitive, mendojmë që janë edhe një zgjidhje për qytetin, për problemet tona. Kontributi juaj është mirë se ardhur, kështu që le ta bëjmë një workshop sot dhe të jemi sa më shumë opinione, që opinionet tona dhe komentet tona, ekipi i projektimit kanë mundësi që të bëjmë pjesë të projektit. Në takimin e tretë organizuar për planin e mobilitetit në Shkodër, në bazë të gjetjeve të ekspertëve të huaj dhe vendas, rezulton se 26% e anketuarve e shohin trafikun si një nga problemet kryesore në lëvizshmërinë e Shkodër dhe kërkojnë zgjidhjen e kësaj problematike, e cila kryesisht gjatë sezonit veror kthehet një problem shqetësues. Ky seminar është pjesë një seminari pjesëmarrëse që synon diskutimin dhe bashkëvetimin e planit.